Përshëndetje, unë jam Mesut Shabani, jeni në podcastin Mesut Shabani. Maqedonia këtyre ditëve, sa po I ka kaluar ethet e zgjedhjeve lokale. Dhe tash jenë përqendruar pushtetarët në zgjedhjet parlamentare dhe në arritjet më të mëdha të funksionimit të komunave. Qeveria e ka në dorë shkopin magjik në thojza të mediumeve dhe të manipulimit. Sot, Mickovski në ka befasuar se në krahasim me vitin e kaluar, në këtë 3 mujor, ka mbi 7.000 të punësuar më shumë. Që unë dhe kësha thënë, I vi era statistik me makijash. Pra, qeveria flet për 7.000 të punësuar më shumë. Ndërsa, unë do orientohem për Tetovën. Tetova punon me oksigjen politik. Pra, kryeministri Mickovski doli para kamerave dhe flet për rritje punësimi më shumë. Mirë. Mickovski, sa do që të hiqet se është patriot Maqedonas, për të ndalur migrimin edhe ashtu pak të popullatës maqedonase që ka mbetur në Pollok, në zonën industriale në Tetovë nuk solli as edhe një mini fabrik këto 2 vite. Ku të paktën. Me një makijazh tjetër do ishim punësuar më shumë të rinj maqedonas se sa shqiptar. Por për fat të keq, për jetë më të mirë të rinjt maqedonas ikin edhe nga Polloku, vazhdojnë për Shkup, por nuk ndalen as për Shkup tash për Mbëje. Ku në Shkup punësimi është më I mundshëm. Pra, Mickovski duhet të di se patriotizmi matet me vepra, ose ka të qartë se një ditë ato pak mini manufaktura që do të lëshin vakant vendet e punës nga maqedonasit do të punësoheshin nga shqiptarët. Dhe është statistik e vërtet e realt. Çfarë të bëjmë ne? Kërkush si largon, përveç pushtetit, edhe të rinj shqiptar, edhe të rinj maqedonas. Në vend të maqedonasëve kuptohet, të cilët po I shesin shtrejt pasuritë të tyre në Tetovë, do të punësoheshin pra në zonën industriale. Por zona industriale nuk e luajti këtë rol as pak, as në kohën e BDI-s, as tash në kohën e Vlenit. Mbas edhe këtë logjik njeh Mickovski. Tu lë manufakturat, fabrikat e vogla shqiptarëve, dhe ajo është patriotizëm. Por, më thash do ndalem pak më tepër në Tetovë. Jam lokalist. Në Tetovë realiteti është I kundërt. Punësimi vërtet ka vdekur, vetëm punësimi partijak merr frymë. Asnjë biznes I ri I madh nuk është hapur, asnjë investitor serioz nuk ka ardhur, asnjë konkurs transparent nuk është parë, asnjë listë e punësimit nuk është publikuar. Atëherë, ku janë të shpërndarë të 7.000 njerëzit? Në Tetovë, flas për Tetovën, nuk pa, në ajër, në Excel, në imagjinatën e pushtetarëve të Vlenit që janë në qeveri. Në Tetovë qytetarët shohin vetëm këtë. Largohen ish të punësuarit të vjetit të BDI LSDM, futen të rinj e qeverisë së re, qofshin nga Vlen, apo qofshin edhe nga VMR për ne. Pra, rotacion partijak, jo vende pune. Nëse kjo llogaritet si rritje punësimi më tepër, atëherë nesër mjafton të hiqen 1.000 të futen 1.000 të tjerë, e qeveria do të thotë sukses ekonomik. Më këtë nuk ka askush. Edhe pretendimi se po kthehen mërgjimtarët siç e thanë, është një tregim I lodhur politik. Në Tetovë mërgjimtarët vinë për pushime, sjellin para për familjet e tyre pra remitenca dhe kthehen prapë në vendet ku kanë jetë të vërtet. Nuk kthehet askush më për të hapur biznesin në një shtet ku çdo dokument duhet të zgjidhesh me parti ose me rishvet, thonë gurbetçarët. Në Tetovë, në mëngjes, rrugët duken njësoj, si gjithmonë. Punëtorët e pak dalin herët, bizneset e vogla hapen ngadalë, ndërsa shumica e të rinjve sillen rreth kafeneve, duke kërkuar në një mundësi që nuk vjen kurrë. Pra, në Tetovë si qytet, ku çdo njeri e di historinë e tjetrit. Lajmi I kryeministit Mickovski për 7.000 të punësuar më shumë tingëllon si një deklaratë e importuar nga një vend tjetër, jo nga Republika e Maqedonisë së Veriut, mbase nuk ka të bëjë edhe me Tetovën. Pra, në teren nuk ka asgjë. Ne nuk shohim as konkurse, as vende të reja, as rritje reale. Nëse në Tetovë shtoheshin vetëm 200 vende të reja pune, LRM ndërmjet 7.000-ve, kjo gjë do të ndihej më njëherë. Të fliten kafene, në lagjen e përzirat private, në ndërmarrje publike, por jo, përkundërzi ka heshtje, as një gjurmë. Në institucionet komunale, ku zakonisht ndodhin lëvizje politike, burime nga brenda thonë të njëjtën gjë, asgjë punësim I madh, vetëm zëvendësimet e njerëzve me kontrata që I solli qeveria e kaluar dhe tash u zëvendësuan. Pra fakti është shumë brutal. Nëse kishte në ato 7.000 punësime të reaalta dhe Tetova, do ta ndjente.
nga tetova. Bizneset do kishin punëtor, jo mungesa. Të rritë do të shikonin mundësi, jo bileta avioni. Të dy nacionalitetet, edhe shqiptarët e Maqedonisë. Pra, qeveria përshet një narrativ zbukurues për një realitet të zbrazët, flas për tetovar, s'u intereson për qytetet e tjera. Punësimi nuk është rritur, vetëm propaganda është rritur. Derisa vendet e punës të shfaqen në terren, jo në konferencë për shtyp, çdo deklaratë e tipit të rritje punësimit më tepër është vetëm një mbulim për të fshehur të vërtetën e hidhur. Pra, në Tetov, shteti po punëson vetëm militant, jo qytetar. Fakti është shumë i thjeshtë. Tetova nuk ka parë asnjë val punësimi që do të justifikonte shifra shtetërore, se ndërmjet atyre 7.000 ka dhe nga Tetova. Pra, punësimet në Tetova bëhen politike. Dhe kjo është rregulli pa shpallur i çdo qeverie. Flasim BDI-ja që i mbante 7 vite, 8 vite, 10 vite, 5 vite me kontrata pune në vepër. Stili zbuluar i Ertan Grubit. Në shumë zira publike, skenari është identik. Aty ku gjatë viteve të BDI-s, LSD-s punonin persone me kontratë të përkohshme, sot nuk janë më, nuk është asojza ime. Janë larguar më njëherë pas ndërrimit të pushtetit. Dhe normal, ti u thua, mundet të intervenohet, ata thonë po, se ku filan vendin. Për shosh nesër kanë futur njërin e vet. U kemi treguar, pra një vend pune. Janë të futur të preferuar të qeverisë aktuale, VMRO vlen. Dhe vlen nuk është parti shqiptare. Pa marrë parasysh se çfarë thot Albin Kurti. Rritje e punësimit, çfarë punësimi jo. Vetëm rotacion partijak i maskuar si sukses ekonomik. Kjo nuk krijon vende të reja punë, kjo thjesht mbar strukturat partijake të ngopura, ndërsa qytetarët zakonshëm vazhdojnë të rinë në pritje. Në sheshin e Tetovës një burr i moshuar, pronari një dyqani të vogël e përmbledh situatën me një fjali të shkurtër. Më thot Mesut, po të kishte punësime, do vërejme një lëvizje klientët. As kush s'ka para, ama as kush. Edhe tregtarët e vegjël flasin për një të gjendje, edhe taksistët, edhe pronarët e lokalëve. Nuk ka asnjë shenjë se tregu i punës të Tetovës është zgjeruar. Përkundrejt, shumë biznese kanë ngelur me mungesa punëtorësh sepse njerëzit ikin jashtë dhe askush nuk vjen të zëvendësoj. Na mbau muti emigrantëve. Pra, mërgjimtarët në thojse që po kthehen, një tregim politik është, jo realitet. Kryeministri flet për kthim të emigrantëve që hapin biznes, por në Tetovë mërgjimtarët që vinë vetëm për pushime nuk fshehin zhgënjim. Njëri prej tyre një familjar i imi që është në Gjermani thot hap. Këtu Arxhamesut mund të hap biznes. Më shumë kohë hum me dokumente se sa punoj. Në Gjermani më llogarisin si njeri, këtu më shohin si votë. Ky nuk është trend kthimi, ky është trend zhgënjimi. Atëherë, ngritet një pyetje, kush janë nga pollogun në ato 7.000 njerëz? 3.000 orën e fundit. Në rrugët e Tetovës nuk ka fluks të punëtorëve të rinj. Në institucionet publike nuk ka staf të shtuar, përveç në komunë të zonë përqindja e Braçevo të Krushevska Republika shtohet. Në biznese private nuk ka zhvillim të ri. Në konkurse shtetërore nuk ka ndryshim të ndjeshëm. Atëherë, mungon Tetova nga ky numër. Unë them se po. Kjo statistik pa pollogun është i fryrë. Në tabelet e shkruara në procedurat e qeverisë, statistika të fryra. Në zëvendësime politike që regjistrojnë si punësime të reja, Tetova i ka parë të gjitha këto skenar shumë herë më parë. Qeverit vijnë, ikin, ndërsa qyteti vazhdon të rinë në vend. Punësimi real nuk rritet me deklarata, nuk rritet me konferenca, nuk rritet me retorikë. Pra, është një vërtetë e hidhur në Tetovë. Punësimet reale nuk ekzistojnë. Derisa nuk ka fabrika të reja, investime të reja, programe të reja, subvencione të qarta, të matura dhe të monitoruara, çdo rritje deklaruar është thjesht rritje në letër. Tetova nuk ka parë edhe njëherë themi rritje të punësimit. Tetova sheh vetëm rotacion politik, asgjë më shumë. Dhe deklarata e tipit ndër 7.000 të punësuar, unë e them, se mund të ketë edhe nga pollogu të njëllojnë si fjalime për publikun, jo si raportime për qytetarë. Dhe për fund. Ne në Tetovë nuk kemi nevojë për numra, kemi nevojë për të vërtetën. Në fund të ditës qytetarët e Tetovës nuk shehen me statistika, nuk paguajnë faturat me deklarata politike, nuk mbajnë fjalimet me premtimet e lëshuara në podrum, dhe podium. Tetova ka një të vërtetë të thjeshtë. Punësimi nuk është rritur, vetëm propaganda është rritur. Dhe derisa qeveria të dalë me prova reale, me fabrika të hapura, me biznese të reja, me konkurse të vërteta dhe me vende pune që shenë në terren, jo në PowerPoint, çdo shifër që shpallet në shkupi për ne mbetet e dyshimt. Tetova nuk kërkon shumë, kërkon vetëm një gjë, mos të na nënshmoni inteligjencën. Sepse një qytet që ka parë gjithçka për 30 ditë nuk ushtrohet me numra të bukur. Thon Tetov, iku Jonuzi erdë muzi, ishte BDI-ja, erdë Vleni. Ai kërkon punë, jo statistika.
Tetova kërkon dinjitet, jo marketing. Kërkon të ardhmë, jo riciklim politik. Dhe derisa kjo të ndodh, çdo ndër 7.000 të punësuar tingëllon njësoj. Një numër i shpallur në Shkup nuk gjen vend as në një rrugës të Tetovës. Unë jam Mesut Shabani, ishit në podcast-in Mesut Shabani.